Në mesin e shumë emrave të njohur në fushën e modës në botë, kreatorja kosovare Teuta Matoshi Duriqi prezantoi koleksionin më të ri në Bridal Fashion Night në Shkup. Ajo maniti të pranishmit më paraqitjen e koleksionit të saj të quajtur Bloom. Organizatori e Bridal Fashion Night në Shkup ishte ajo që i bëri ftesën kreatorës Teuta që të jetë prezente atje dhe të shfaqë koleksionin të saj prej 15 fustanësh që paraqitnin artin e pranverës. Fillimisht ftesën e kam marrë nga vetë organizatorja e Bridal Fashion Week në Skopje. Mandej kam kërku disa ditë derisa të planifikojmë ne gjanat këtu. I kam këthi përgjigje dhe kemi fillu punën. Në koleksionin tim kanë qenë gjithsej 15 kreacione. Kryesisht kanë qenë fustana dhe në fond ka qenë një velo. Ka qenë vërtet një pritje madhështore, një galja mbrëmje shumë e bukur. Gjithë aty të pranishmi të audienca e kam prit mjaft mirë koleksionin tim. Ka qenë një organizim, kisha me thani, nivelit botnor. Jam da shumë e knaqun edhe besoj që bashkëpunimet tona do të vazhdojnë edhe më tutje. Koleksioni që mban emrin Bloom është titulluar koleksioni pranverëver më shumë lula, i realizuar Enkas për Bridal Fashion Night në Shkup. Kreacionet e mia, i tërë ky koleksion, e kam quajtur Bloom, apo në shqip që do të thotë lulzim. Jam frymzu në lulet e para të pranverës, pra të arsye kam quajtur kështu, dhe pse gjitha kreacionet e mia mbajnë në vete lule, do të thotë asocojnë në lule. Kështu që ka qenë një punë me shumë përkushtim, ju kam qasë me shumë dashuri, me shumë përkushtim, edhe në fund, vërtet, ka dalë një punë e mirë. Teuta e njohim si kreator me një stil unik në gjitha kreacionet e saj, me një originalitet dhe elegancë në çdo veshje që ajo krijon. Dhe koleksioni i saj pranverëver 2016 përmbante fustane soleme. Kret ky koleksion është pregadit Enkas për këtë event. Kryesisht janë fustane solemne, janë veçanta, unë gjithmonë mundohem që çdo kreacion ta punoj me shumë kreativitet, me shumë originalitet. Kjo ndoshta e bën edhe më të vlefshme apo e veçon ende më shumë stilin tim. Kështu që unë mundohem që çdo herë kur sjell kreacione, ato të jenë edhe më të veçanta. Kështu që e kam zgjedhur dhe kam punuar me shumë përkushtim, me shumë dashuri. Materialet që jo përdor janë të veçanta dhe veçantia e saj shkon për tej, duke shtuar këtu edhe punën e dorës, ku e pasuron me shumë elemente që bëjnë edhe më madhështore çdo koleksion që jo paraqet. Janë disa materiale cilat unë i kam përdor, duke më se lënë anash edhe punën e dorës si zakonisht, ku unë e pasuroj me shumë elemente, me punë dore, gjë e cila i veçon kreacionet e mia, kështu që edhe këtë herë nuk kanë mungu. Kanë qenë disa materiale, kryesisht kanë qenë disa materiale transparente, cilat i kam përdor në shumë kujdes, duke u ashtu kështu edhe punën e dorës, edhe në përgjithësi ka rezultu një punë shumë bukur. Ngjyrat ishin plot jetë dhe gjallëri. Jo rastësisht ajo ka quajtur këtë koleksion lulëzimi stinës së luleve. Edhe pse ka qenë një kohë e shkurtër, Teuta arriti që të përfundojë gjithçka deri në datën finale të Bridal Fashion Night në Shkup. Vërtet ka qenë një kohë e shkurt, por unë e mora shumë seriozisht edhe pata shumë dëshirë me qenë se ishte hera parë që unë e marrë pjesë në Bridal Fashion Week në Shkup, edhe kisha dëshirë që të prezentohem me kreacione shumë të veçanta. Kështu që u përpoqa shumë dhe bëra një punë shumë të madhe me krejt stafin tim, sigurisht duke më si rënanash edhe gjithmonë duke ju falëndërua gjithve që më kanë bështet, ka dalë një punë shumë e mirë edhe po shpresoj që edhe këtë herë njerëzit kanë vlerësu. Vërtet është prit mjaft mirë, kam marrë shumë komente të mira prej gjithë atyre aty, duke fillu prej vetë organizatorëve, e mandej tek edhe tek dizajnerët e tjerë, sepse aty kishte edhe dizajner nga Maqedonia, disa vende të tjera. Koleksioni në përgjithësi është prit mjaft mirë dhe jam shumë e lumtur që ata e kanë vlerësuar këtë mënyrë. Teuta
Rota na rëfen momentet të takimit me presidentin, pas kthimin nga Shkupi, dhe ftesën që edhe jo të jetë në mesin e dizajnerëve kosovar, që të marrin pjesë në javën e modës në Milano dhe Dubai. Gjatë mbrëmjes ku ne ishim aty, dëgjova që është, isha informuar që ka qenë një organizim me disa dizajnerëve me prezentu punën e tyre, cilën kishte për me vlerësu presidenti Milan Fashion Week, gjë të cilën unë u takova një ditë pas dhe kërkova që të më jepnin edhe mua kohë dhe t'ua tregoj punën time për së afërmi. Kjo më dha mundësi edhe unë ndjeva shumë e lumtur që ata e vlerësuan punën time mjaft mirë edhe më ftuan, domethënë edhe mu të jem pjesë e këtij projekti. Kështu që tani më vetëm kemi filluar përgatitjet për këtë ngjarje shumë të madhe, që unë vërtet e vlerësoj shumë dhe jam shumë e lumtur që edhe unë do të jem pjesë e këtij projekti kaq të madh. Sa i përket materialeve, ne vetëm kemi filluar punën për zgjedhjen e tyre, mandej që ka shumë e rëndësishme këtu, veçohen domethënë puna e dorës, motivet, cilat na dalojnë neve dhe cilat, me cilën punë na do t'a prezantojmë, do t'i prezantojmë motivet në të veshjeve kombëtare, ku do të paraqitemi, do me thonë, në eventet apo në Milan Fashion Week. Teuta vazhdon të mbaj epitetin e kreatorës me kreacione unike, një stil plot sharm dhe elegancë, tashmë mbetur të presim edhe shfaqjen e saj dhe dizajnerëve të tjerë, në një prej skena më të mëdha botërore, Milano Fashion Week dhe Dubai Fashion Week.